Gjykatës ja Lumnie Krasniqi ka lëshuar të ejtën urdhëris për të sjellë me detyrim në sahën gjyqësore deputetin nga radhët e lëvizjes vetëvendosje Valer Ramadani. Mirë po pak minuta më vonë, e njëjta e tërhoqi urdhëresën, pasi është paraqitur në gjykat i akuzuari për përdorim të armës apo mjetit të rrezikshëm, si dhe pengim të personave zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare. Fillimisht, në mungesë të akuzuarit Ramadani dhe avokatit të tij Naser Sopiani, ishte konstatuar shtyrja shqyrtimit fillestar. Seanca ishte parapar të fillonte 9:14. Me qenë se akuzuari nuk e kishte arsyetuar mos prezencën në gjykat, gjykatës ja ka lëshuar urdhëres për sjelljen e tij me detyrim. Mirë po pas përpilimit të procesverbalit dhe largimit të gjykatësës Krasniqi e prokurorit Besart Mustafa nga sala gjykimit, aty u paraqitën i akuzuari dhe avokati i tij. Kështu, me t'u njoftuar për këtë gjë, gjykatës ja i ftoi ata të dy në zyrën e saj. Edhe avokati, edhe i akuzuari deklaruan se kanë qenë në gjykat, njëri para orës 14 e tjetri me 2 minuta vonesë. Lidhur me këtë, gjykatës ja tha se nuk ishte njoftuar nga sigurimi gjykatës se i akuzuari ishte prezent në gjykat, duke shtuar se i kishte pritur 10 minuta. Ajo tha se seanca prap se prap nuk mund të mbahet, pasi tashmë ka një seancë tjetër të caktuar nga ora 14:30. Kështu, tentimi i 6 për mbajtjen e shqyrtimit fillestar në këtë rast do të bëhet me 13 korrik në ora 13. Deputeti Valer Ramadani po akuzon nga Prokuroria Themelore në Prishtinë se më 21 mars 2018 në sallën e Kuvendit të Kosovës ka përdorur armë në atë mënyrë që ka ndezur dhe ka hedhur një bombol të gazit lëcjellës gjatë zhvillimit të seancës së jashtëzakonshme. Në aktin akuzues thuhet se ai me këtë veprim ka penguar deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës në kryerjen e detyrave të tyre, pasi pas hedhjes së gazit janë ndërprerë punimet e seancës së jashtëzakonshme.